Uh, naturisht, në një pjesë të kullave të qëndrës, uh, këto uh, të qmime janë shumë të larta, dhe qartës i duket, në fakt, një injekcion paraje që nuk vjen uh, nga letëtemi kështu nga, nga rogat, ose nga të ardhura të parashikuara uh, dhe uh, të deklaruara të individve. Uh, por vjen nga ka burime të dyshimta. Pra, a ka pastrim parash, po qartë të zi duke ka pastrim parash, sepse një biznes që të ndërtoj një kull, ka tre burime të mundshme. Një është shqitje drejtë për drejtë të apartamenteve që në gropë. Dhe kjo gjë në fakt nuk kemi në atë periudhë, nuk, nuk ndodhë më. Uh -huh. Apartamentet shqitën dhe mezi shqitën në fund të fundërtimit. Alternative dytë është të marri kredi dhe me kredin të ndërtoj. Në fakt, po të qikëm të dhenat e bankave të nivelit të dytë përse për këtë kreditimit, jemi një situatë ku rritje kreditimit nuk justifikon në ashtë një mënyrë rritje në investimit të pronave dhe të, të kullave. dhe elementi trejtë pastaj është që të marrës para hua dhe para që nga pikpamja ligjore nuk i dekleron dot, dhe të investosh si pasoj në ndërtim. Që, që qartë të kemi para informale, por mos të arëm dhe një gjë që Tirana nuk është një nga kërë qytetet globale të pastrimit të parave, E para është Londra, dhe pas të e, e vinë qytetet e të tjera. Pra duhet të them që, um, po, ka para jo formale, pa. por nuk është se jemi në kryet të kësaj liste.